Për dy ditë, Kryeministri Rama po zhvilloi një mbledhje me kabinetin qeveritar në vilën 31 në kryeqytet. Fokusi është tek analiza e ministrive për gjatë vitit kaluar dhe objektivat për këtë vit. Përmes rriteve sociale, kreu i qeverisë shkruan se analiza e detajuar e 12 muajve të shkuar na bën shumë optimist për 2023-in. Sipas kryeministrit, viti 2022 ka shënuar rekord të eksporteve bujqësore dhe realizim të objektivit për gjysëm miliard dollar në 78 vendet botës. Rama ju përgjigj edhe kritikve për bujqësin duke shkruar se dhe pastaj disa që fshatin e shohin vetëm me dytë bitë e medjave thonë ka vdekur bujqësia.